Komisioni Europian ka propozuar rikthimin e kontrollit kufitar në rrethanat e jashtëzakonshme në zonën europiane televizies pa viza e quajtur si zona Schengen. Ky propozim u bë pas mos pajtimeve ndërmjet Italisë e Francës lidhur me çështjen se si do të veprohet me mira emigrant që po arrin në Itali nga Afrika Veriore për të zhvendosur më pas në Francë. Propozimi do të shqyrtohet në takimin e ministrave të brendshëm të BE-s më 12 maj. Komisionera për punët e brendshme Cecilia Malmström tha se kjo nisme nuk do ta dëmtojë zonën e lëvizjes së lirë pa viza. Mendoj se është shumë e rëndësishme që të mos shkatrohet e gjithë ideja e Schengenit. Ajo nuk është bërë në mënyrë të njëanshme dhe është e bazuar në kriteret e përcaktuara mirë, që janë të kufizuara në kohë dhe rreth kësaj ekziston një vendim evropian, tha Malmström, duke saktësuar se çdo rikthim i kontrollit të kufive do të ishte një masë e kufizuar dhe e përkohshme.